Po çfarë të bëja? Po çfarë të bëja, më thua ti? Të njëja një të fort, një të mall, një pushtetar apo një politikan, e të mbrohesha nga ai, ndërsa unë atë përturt ta përqafonja, të varesha pas ti, dhe si kacavjersja trumut që i lutet atë talpia, e kështu të lartësoja jo me fuqitë mia. I ortu një atjetër. Apo të bëjë si bënë qdo horë, qdo legendë për të më vërit bete. Të shëndërosha nga storë pa turp, po me shprese mbase po i kesh nga simpatia ndo një ministri i buza për marësit e mija. I ortu një atjetër. O të përullim, të të lëndishem, edhe për një kotheri bukë si bolla të zvarisem. E duke shkartën do të mgjunje lëkur, e nga përullja shpinat më kruse të bëmë morë, jorë të një tjeta, po të trivësh të ndjeshin pip, të shpreso se jenë talente të manë po të të trevurit, e të të rënditësh nga kritikat që shkruan nga të rjevurit, jorë mik, të një tjeta, o më mjerë të ndërosh, të këndosh të qeshë, shi vetëmuar, po i lirë, të vështërosh sy petritë, pja thuash me dritë të tirë, festen, të ma vesh me sy, si ta ka anda, e por një po, apo por një jo të luftosh, apo të shka spenda. Dhe të punosh pa gajle për pasuri i për labdi, morë si kur dhe në antët njësin, të mbetësh njëri. Dhe të mos shkruash, dhe të mos thuash gjësendi që zemrës të atotë. Por se diçka që vetës i thuash goj plot, po knaqë u miku im, se gjdo tema, po frutë që mblodhe nuk ti lanë sa dhe ka. Në kopshin të ndimbole, edhe në të ndërasit, vetë është në qëmëarit, mos keshë pëse thuesh, po në sajet qesarit, po vetëm vetës të ndë të janjohësh për merit, edhe kështu duke i përbuzur të jetabimet parasite, ndonë se nuk do të rritesh vegan si plep me plet, nuk ka gjë, një afak sa të ngjitesh, po di që ngritur vetë, si të më pani, që më ka zënë këveshë marësish që duat i bejtë gjithar miq, po më detyroni ju. Po po ju, që i zini këtë gjithë miqë, dhe u keshni këtë gjithë veplët në urë, gjithë gazë me buzët rova rrula, si që kanë pullat pas. Nësa unë miqin hipokrite, dua të radhojë, dhe theme gazë në zemër, e ja një armik kështojë. Po kështë shakonim, dua të neveritëm intrigantëve dhe mediokërve, edhe atëherën djekë zhimë, a o si mba zemë. Ta t'ishtë vërtetë rëmikë, kur shikoj që të mësulmojnë me ato vështrime t'ikë, atëherë t'u besehirin e okon zjerin vërërë zelije, pështyme dhe jarë nga goja këto kërë më fëllishtësie. E miqia së murë që juve ju ka rrethuar, më përndjanë më të kolarë ngrirë për eruar t'italijsku t'japat të risi t'japat, e sigurisht kështu vjen mirë, mikve zotrisate, se balli pa dignitetet dhe karakter që t'a pengoj, let-let nga gjdo anë mund t'a nëjë, ndërsa mua që digniteti më shtytë, kuptohet kja artë me thumë më shponë, që kryet ama gjithmon lartë, e një armik më shumë, është një gjembiri, që vërtet më nëzirë të lashe, po më shtonë edhe një stoli, sepse ju kujtohet si që ishin kjaforet një manin burrat spanyol, digniteti është një halkë, po edhe një aureolë,